gjithmonë gati. Janë të njëjtit politikanë që këto 30 vjet thonë se ka ardhur koha për ndryshim, ka ardhur koha për dhënë llogari. Po mos ndoshta këta vetë duhet ta nisin nga vetja e tyre. Të ulen këtu për shembull. Ja. Dhe ju e kuptoni fare mirë se çfarë është kjo. Ky është llastiku i gjujtës. Ulesh tu dhe flakesh tu ti. Pas 30 vjetësh demokraci janë të njëjtit politikanë që bëjnë premtime dhe na thonë që ka ardhur koha për ndryshim. Si mendoni? Me rregull, dakord. Zotëria u përgjigj me heshtje. Kjo është një pyetje shumë e vështirë, as unë vetë nuk di më fort sepse kanë kaluar shumë. Jo, po janë të njëjtit politikanë që 30 vjet thonë ka ardhur koha për ndryshim. Nuk. Po pyetë njëri këtë që po të merr telefon, mos ka ne ide ky. Apo, nesër, vazhdo, vazhdo. Po padën ja shu, po kaloj prapon. A duhet ndrohet klasa politike në apo duhet të rim po këta që janë? Çdo gjë. Është një kaos për mu. Është kaos? Po. Asë një dikaster, asë një ministri, asë një nuk funksionon në mënyrë të drejtë si që për funksionuar. Këta nuk bënë mo. S'bënë mo këta? Jo, jo, asë ata që të vi. Vetë moshare. Vetë moshare? Po. Po sa vjeç, si moshare, qa moshare për shumët? Mosha mbi 20 vjeç. Mbi 20 vjeç? Po. Besoj do shpëtojmë gjithë, he? Po, po. Respekte. Kreq hajdu sa jetë. E kuptoj. Nuk kemi nevojë, shka e merë e vërë të tim aqi, thot do të bëshë e në lajvë, si është kjo e në lajvë? U së marrë vesh anë e në, a në lajvë merë vesh ti, jo. Online, bra, online, në përmjet internetit e të tyre. Nuk kam internetun. E kupte. E. A i thot moshe? Internetën e marrë mosha e qunit tem e mosha jote, unë një. Pas 30 vjetë dhe demokraci të njëtit politikanë thonë që ka ardhë koha për ndryshim, për dhënë llogari e kështu, si mendoni juve? Kuptate, ja, ndryshim, beziri të marrë ndorë. Vitiri do e marrë ndorë? Je breziri, thonë. A, breziri. E di, a kuptate. Pa e merë do të breziri, thua? E ka përshtiri se nuk e lëngë në këto banditet, hajdutet, që 30 vjetë. Po një eri, mund të qeverisi? Si mund të qeverisi, ajo është jashtë i mu, në shkollë, pse mund të qeverisi? Si mendoni? Ka shumë probleme. Ka shumë probleme, eh? Unë gjykoj dhe mendoj se ta janë të gjithë nxënësit e djendë me emerojës, djendë dhe komunizmit. Ta janë komunizmit, e rinë ta në gjënë Turkit. Ikën tuj e gjënë Turkit. Ta asë nuk bërë, asë Ilir Meta, asë Edi Ramas, asë nuk, asë Sali Berishe, asë nuk bërë. Asë një, eh? Sali Berishe e bëri doktor emerojëa, a i hodhi poshtë emerojës. Po të më kishe ndimojë mua me hoqë, unë sa i dhja poshtë. Letë ishe një satë donde. A i e hodhi poshtë. Nuk pa bëjtë mirë në verin. A i ishe kriminell. A i vra burin e motës. A i vra gjithë qokët e miqtë. Por, ama, edhe këta janë të papes. Edhe këta janë mashtruta. Sot, kë vend me këta nuk ka hajrë. Ne po vojmë edhe më kesin në kotën e verit. Filua me të tritë ka marru me të donë. E sot ndosha ka shumë o parat i ka Edi Rama për miqtetia, jo për neve. Pandaj këta janë më të keqet partë, më të keqet e Merojës. Ta në kriminella, Shqipëria e vetë mi pasur dhe mi bukurin botë, nuk ka drejtim. Edhe Amerika po talët me Shqipërinë. Edhe Amerika, ambasadori Amerikanë e merë dy roka, njëja e Edi Rama, njëja e për Amerika. Qa përën, nuk e shikon pola që po vojnë, pasaj velia, e për kërtar aleq, jo për kërtar bashkije. Duhet pa tjetër që të kenë mundësi njerëzit të na shikojnë, duhet të klikoni këtu edhe do bësh gishtin kështu. Lezojnë që këtë tekstin tani ti, po mos e marrë gishtin që në fillim. Jo, jo, tekstin me aty unë po marrë gisht. Për të ndjekur më shumë video rreth programit tonë, regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus në YouTube. Tu. Qartë, ja, ka që thjesht ishte.